1 billion dollars. The question is, who let the dogs out? Rath, bile së një qanë thami dhe porë se përshke shkodh. Thash, për shka? Tha kifle. Thash, për kifle t'ja ka hek shpendi? Na ta, s'këm di qa, vështë ta, je tha une ta ka lej detin nët. Thash, une detin ta ka lej me më tërshar, tha. Na ta, vështë kërin qelë dyrt, gjash qika, bjëndina me death. Ah, një mëri nuse kërën gjitë e konën, ah, rëve nonën, ah, rëve bonën. Vështë kërë dollë nuse, rëmpe ka qeditore, tha, e bekim, qera pati lova pi mos, që ta shakë këthesh pe i pune. Aj, nonën, po gjithë ngurë budolë ko. Po ndoket që ta shë ka shumë lamela se pivje era. Shafi! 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 Qumë më thëj se këthilu pak se eken qëtë, shkun! Ma hini shë ploka? Po? Ma hini shë ploka? Po, ty ta hina! Pa din që me t'lejmë ruën këfërt. Pa din që në këfër me t'lejmë ruën 20 vjetë dhe burgi hanë edhe dy hurme. Oj, qurë, unë e ty vishë në zera pi klope. Që kështë më shtini klopa mua? Që rëman pa qarizi. Që që po të anë me hin klopa? Oj, qurë, unë e kështina në klop, ishe kon jashtë klope. Ishe kon të mërdhëj. Asë qebe s'kishe pos. Qa me bo, qa me maru, thasht të ashtin klopa? Ashtine. Man zet, për, fryma që hin, bora jo, shiv jo, lokshti jo. Tash, apo kina unë që është në klop? Mirë, këka, në dhe. Apo dhe me do të është në klop? Pa, qëllba, hajde, din! Pa, mirë është. E tash, falë, shlirë se edhe qëtje një këqurë. Pa, ty s'pa, pa, ty s'pa të vjenë marë mërë e pjesë. Pa, të vjenë marë mërë e ty, pa, që shlihet mërë e të një kënë qëtje le grunë, mi disora me hongër qëtë? O, që është një unë e ty, asë qëtë bë nuk të hojnë ty. Nuk kam faj qëtë se një unë grunë e shoku të vetë. Ej, qështë? Qështë? Mu po më thu qena? Mu je po, që zdi ke marrë bre. Po s'ka e shëtë? Po shëm shti se me të shtin dur t'a baj mazi se na ata ne për debote. Bel bel, bel bel gëshile, më t'per për dhe. Marrë të t'petarë. Që marrë? S'ka e shëti? Po s'ka ha qanin ty? Shkër, s'ko shka ha të una? Je heq. Ko shka ha një hando qështjet më brendshme. Po, për momenti s'pa du mu përnënë para medjau. Sa herë ka thonë që kësa li? Ulu bre, ulu, ulu se s'thojnë qëtë. Për një herë një jetë në gëva bëdollën, bëdollë, të talë bëdollë, ulla! Vesh kërorë qani, për dhe rësefia një mirë dyti. Ha? Tha, falemderi që ulle, tha, sësë më isha me të mërije. Na, ta vesh jem qua, rap! E t'janë gjiti! Bum, dhe la lëgni! Qëp, qëp, onë e bona, kur i poshë qatë, tha shëndavë kajtë në unë. Oj, Sofi! Je, me mira, je si indi, me mira, je. Oj, Sofi! Për më falë se për marë molin ka njëherë. Lije se për merë molin, për merë edhe ma tërshorën edhe sakicën. Qashtë është? Në halë, apo më gëndi shka? Fel. Po shpirtin tem. Po fel? Po shkryt tem se kam të malë. Fel dhe? Po shkryt tanë se ki ma të vëgë. Fel dhe? Po shbëthën e qasoj fërtire se pojnë palacinka. Fel mëre? Po shkryt e firgëriferi që ftuf 24 orë e kur s'na nëzhen. Fel! Apo më kalëzhe dishka? Po me për të kalëzhe? Kur do më mush men bre Sofi? Kur t'ma blin adapterin.
Blema mushën. O, ty ploka tu ka dijek, se as adaptere i s'ta mushën. Po, vallohi, me kënë këmë qujie, trafën ma ke prish. Se me kënë këmë qujie. Aha, ta ka kënë këmë qujie. He, blu të mesë, na ta! Qysh bre, na to, o këfuar e i Sofi? Sa li të talonën. Naljo, jo të ati, naljo një herë. Po, dollë, për jam Sofi, shka, shka dreqë i ki. Po, fare flisht i shikon. Po, fare flisht, fare flisht. Dullum, me hes rrugës drejt. Kur për delni këshi, shuni, kur për delni këshi, këshi që nga ka një mund vitet e në dhejta si grapuz pun kesh, e tani të nëzonë 2017 e kytë mjë është, për delaj një minë në që shenjë, a për ma vëtëni një djallë. Mi thonë një, qish mi thonë, mi thonë për, qish mi thonë e ka djallin, për ditë, rafsh, a për delë, për bre hajtë, mi la dasë, ishte ishti në nxatë për, për dollë, fëllë. Dolla që knej. Ke dollin rrugë, për që ke lajtë, sajtë një? Që, dolla këtë rrugën knej. Një plak vi ke ka e shti një dorën gjep tash kishe mës pëndjena jallë ti, e ndzorë dongin. Tora? Jo për që ishe vizitkarta. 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 Për, qas ishte? Tha, apo ma vëtën djallin për absolvent. Asambleist. Për dhe asamblent? Asambleist. Po dhe qas i? Qas i asambleist. E thash e sa numre ka, tha 2017. Thash hajt, se erë vit i ri, pas ke vakt. Tash më një i kësitinë, hajt i në ora, se kanë thonë, rrugën e rr kemi di shuj bre, kemi di cën, të një pëm, 18 qa, të këshirë më rrë, 18 për këtonë në mdhejt. Po, që? 18, këshirë më rrë, thash, Salimo që ki bërqë. Kush, kur qemë si këm pas kur gjonë bërqë, sepse me qenin besë nuk në dhojë. Qashtë, rrësën që shtë, bishtën që shtë, një unë, atë kështë, veç e këm qitë një qenë mrapa. Qysh bëj qenë? Një hapë mrapa, për se veç që këmë botë rëhopa, dilave këzyqin së në vole, tata, pum, ta, pum! E këmë qyre dhe një herë, e këmë prej këtë ashtë që të? Hej, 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 e që dyre, këmë këmë këmë! Aha, po habitet njëri ka i herë! E këmë bo një herë si në film a kështu e mitru, qatë, edhe këmë ikë, viu! Unë alim qatë qatë të emisioni, na unë alim që të, patin më nashki, e? Une, nga këj vend, i baj thirje organev kompetente. Me të të madhe? Që të marrin mosa për qëndë endasak. Edhe mosa dhe mirë? Jo më në kafshu, jo më në hongër, jo më në tre, merni me qëndë endasak, o hej! Pa, ish një qatë hani mola. Qashtë të pra, thonje! Ajt! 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 Ajt!